Ibiri Mitrush Kutelit zbulon për herë të parë në ABC-n e mëngjesit, detaje interesante nga jeta e të atit. Pandeli Pasko Kuteli e përshkruan Mitrushin si një njeri energjik dhe me humor. Tek babai vinin shumë njerëz dhe babai ju përkthente ato që kishte shkruar. Domethënë, unë kam parë babain si njeri aktiv, njeri humorit, njeri që merrte pjesë, jo ashtu siç është përshkruar ndonjëri, po pa të strukur, pas konose ishte i larguar. Babai ka qenë shumë aktiv, ai ishte energji e gjallë. Ibiri i Mitrush Kutelit flet dhe për rolin që ati pati në Bankën e Shqipërisë dhe përpjekjet e tij për të shpëtuar arin shqiptar. Nuk ka qenë guvernator Kuteli. Ka qenë konsulent i bankës, por kishte rolin e guvernatorit. Këshillimi i tyre është shkojnë mirë deri në informase. Derisa kur gjermanët fillojnë që të shtrëngojnë kërkesën, atëherë Pashku fillon kundërshtimet e tij. Dhe nuk lejoi përdorimin e markave të pushtimit nga gjermanët. Në një informacion të vonë që kam pasur nga familia Pasko, sepse ishte Pasko Mido, djalizë gjajti babaj, babaj se që kishte fshehur në një dhomë brenda në bank, një piesë ari në një dhomë të mbyllur që kishte ndërtuar me murator nga mokra. Ky është informacion në shera e parë që jap këtë informacion, më vjen nga Gjon Pasko, kishte ndërtuar edhe një gjëtil, që të gjitha ishin për t'ja dorëzuar shtetit të ardhshëm shqiptar. Pandeli Pasko Kuteli jeton në Rom, ku punon si agronom. Ai vjen her pas here në Shqipëri, ku kontribuon për buqësinë.